ndërhyrjet në aspektin gjinor, ma bëjt e shpakti nga përvoja jote. Janë të shpesht edhe klientët burat të cilët i nështruhen këtë ndërhyrjet? Ka edhe shumë meshkuj që bëjnë ndërhyrje të caktume, por ndërhyrje që bëjnë të meshkuj dojnë me qenë ndërhyrje maskulore. Pra, jo ndërhyrje feministe, pra ndërhyrje për shembull si injektimi i biostimuluzve të ndryshëm, injektimi i botoksit, vetëm për mirëmbajtje, do më thonë trajtime sa më natyrale, vetëm për mirëmbajtjen dhe parandalimin e plakjes. Abuzet nuk i kanë vë burra deri sa tek? Zakonisht jo, nuk preferohen nga gjinia maskullore, vetëm nga gjinia femërore. Okej, okej. Mirë, në aspektin e moshës, sa duhet jenë të kujdesshëm kur mund të marrin, ose cila ndërhyrje në fakt nuk bënd bëhet në një mosh krejtësisht të re. Shpesher dëgjojmë, falë të ndërpres, dëgjojmë shpesher që shumica prej tretmaneve janë të rekomanduesh me sa më herët, për një farë lojmin bajtje të lëkurës. Për çka nuk bënd bëhet në një mosh krejtësisht të re? Zakonisht ne dim që pas moshës 25 vjeqare, prodhimi kolagenit ndalët të gjithë person, fillon efekti fibrotek. Por, trajtimet mirë mbajtëse duhet filluar nga mosha 20 vjeqe dhe i tek mosha pa fond, dhe më thonjë. Por, efektet, ka dhe efekte ansore nga bidozimi i produkteve, pra ndaj duhet filluar nga mosha se kur pacienti e ndjenë se duhet filluar, nga fillimet e ti, kur filluar me pas mimika, aktivitet të mimikave, rulla statike, atëherë filluar edhe përdorimi i botoksit për ta parandaluar rullën të bëhet më statike. Do me thonë që më varësisht pe i personit, nuk do me thonë që gjitho person ka moshë të caktuar, ajo më varën nga genetika e pacientit, personin nga personit dalën, pra ndaj dhe nuk ka moshë të caktuar, po nga moshët në 20-ta, preferohet të bëhen injektimet e kolagenit, substancave të ndryshme si që janë mezoterapia, botoksi, mini botoksat të ndryshme, kështu. Falem më parë, e përmende kompleksin, e komplekset janë ato që luaj një rol shumë të rëndësishëm në paraqitjen e një individi, pavarësisht profesionit, mënyrës e si qaset me njerëzit, vetbesimin, ecja, çdo gjë, është kjo puna e komplekseve. Dhe ti ke takuar shumë prej tyre, për shkak se ata drejtohen te ti, që ti mbulojnë apo ti heqin këto komplekset që i kanë. A ka ndonjë histori më të veçantë të cilën e kujton prej kohësh? Shumë, shumica e pacientë vinë me fotot të personajëve publike dhe dojnë që dojnë mu do kështu, por ka diçka që anatomia është do personit dalën dhe këto ndërhyrje janë mini invazive, nuk mujnë me... Ne nuk mundemi me bu ndërhyrje që me ndru format e ftyrës të një personit tjetër. Kujt i kërkojnë ma tjetër, për shembol? Zakonisht jenë ftyra publike ndërkomtare, po kemi edhe ftyra publike të vendit tonë. Po, mundohemi me eduku pacientë dhe me spjegu që gjithë do kush e ka format e ftyrës të ndryshme, sa do që na intervenojmë nuk mundemi me pas një ndërhyrje të ngjashme me ftyrat publike, kështu që i drejtohemi pacientëve që të ndihen në forma harmonizimit të ftyrës të tyre ashtu se që janë. Rea, jam shumë kureshtare ta bësh këtë punë dhe të jesh vetë aty për shëndetit duke takuar edhe ftyra edhe karakteret të ndryshme. Me vetën si sa e letë është, apo ndoshta është shumë e vështirë se që me ndohet kështu në parim? Mirë se unë e di për vete që kam duhet dhe ndoshta komplekset janë... Momentin që shesh shumë edhe i din komplikacionet, edhe e din që mbi dozimi është ka mundet me shka këtu, është ma e letë se e parandalon vetëm për mi bo që ato. Kështu që unë gjithmonë e them që sa ma shumë she, aq ma shumë dhe nuk të pëlqen kjo fushë. Unë e kam shumë shoqe që thonjë të kisha qenë vend tonë dhe në kisha i një këtu vetën qëtetit. Unë për momentin po mundon aq të sen që e kom aplikun ftyrë, me bo sa ma natural, edhe buz jam në procedurat shkrirjes, sepse trendet e kësaj... A trendi është që ti heqen? është të rrim faza më naturale, andaj, po... Okej, unë të falendroj shumë që erdhe, u knaqa shumë, dhe të përkësoj shumë për punën që ti po e bën, përbësoj që jemi edhe herave të tjera. Falim dhe. Mirë të njeni, do të kemi edhe një material në këta minutat e fundit të mbetur, është Antea, gazetarja jonë që në esil një atmosferë